Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Për shkak të krizës koronavirusit, ky emision është regjistruar paraprakisht dhe jo në studio. Filloj me lajmet. Zyrtarët federal të shëndetësisë paralajmëruan mjekët për një problem të mundshëm që lidhet me saktësinë e një testi të shpejtë që diagnostikon COVID-19, i cili është përdorur në mijëra spitale, klinika dhe vende testimi në të gjithë Shtetet e Bashkuara, përfshirë Shtëpinë e Bardhë. Administrata e Ushqimit dhe Barnave njoftoi të njëjtën vonë në mbrëmje se po heton mbi të dhëna paraprake që sugjerojnë se testi që jep përgjigje brenda 15 minutash i laboratorëve Abbott, një kompani shumëkohshme pajisjesh mjekësore dhe kujdesit shëndetësor, mund të mos e identifikojë praninë e virusit duke dhënë një rezultat fals negativ. Testi po përdoret çdo ditë në Shtëpinë e Bardhë për të diagnostikuar presidentin Donald Trump dhe anëtarë kryesor të stafit të tij, përfshirë edhe ata të grupit punës mbi koronavirusin. Paralajmërimi vjen një ditë pasi studiuesit e Universitetit të New Yorkut të raportuan se sipas rezultateve testi Abbott mund të humbas deri në gjysmën e infeksioneve të cilat u kapën nga një tjetër test i prodhuar nga Cepheid, një kompani e diagnostikimit molekular. Hulumtimi nuk është shqyrtuar nga të tjerë ekspertë apo të jetë publikuar në ndonjë revistë mjekësore, por është bazuar tek provat e kryera tek 100 pacientë. Laboratorët Abbott i hodhën poshtë gjetjet, duke thënë se studiuesit e përdorën testin në një mënyrë që ai nuk ishte parashikuar të përdorej. Kompania publikoi rezultatet të tjera të një studimi të pavarur, sipas të cilit testi kishte një saktësi prej 90% më shumë në identifikimin e infeksioneve. Administrata e Ushqimit dhe Barnave tha në një deklaratë se po i rishikon të dhënat me laboratorët Abbott dhe se po u drejton një letër punonjësve të kujdesit shëndetësor duke u tërhequr vëmendjen lidhur me problemet e saktësisë së këtyre testeve. Zyrtari i Shëndetit Publik Anthony Fauci debatoi me një senator të martën mbi çështjen se kur duhen rihapur shkollat amerikane. Dr. Fauci pranoi se nuk ishte ai që do të thoshte fjalën e fundit për vendimet lidhura me pandeminë, por paralajmëroi të mos tregohemi shumë të bindur se rreziku është i vogël ndaj fëmijëve, pasi siç tha ai, ende dim shumë pak mbi këtë aspekt. Një senator republikan, partia politike e presidentit Donald Trump, vuri në pikpyetje saktësinë e modelit që mat trajektoren e pandemisë. As much as I respect you, Dr. Fauci, I don't think you're the end all. I don't think you're the one person that gets to make a decision. Me gjithë respektin që kam për juve, Dr. Fauci, nuk mendoj se jeni fjala e fundit. Nuk mendoj se ju jeni personi që merr vendimet. Ne mund të dëgjojmë këshillat tuaja, por ka njerëz nga ana tjetër që thonë se nuk do të ketë një rritje të virusit dhe se ne mund ta hapim me siguri ekonominë, dhe faktet e mbështesin këtë. Por nëse i mbajmë fëmijët jashtë shkollës edhe për një vit tjetër, ajo që do të ndodhë është se fëmijët e varfër që nuk kanë një prind në gjendje të jap mësimdhënie në shtëpi, nuk duhet të mësojnë për një vit të plot. Dhe unë mendoj se ne duhet të shqyrtojmë modelin suedez dhe duhet të shohim si t'i lejojmë fëmijët tanë të kthehen në shkollë. Mendoj se është një gabim shumë i madh nëse nuk i hapim shkollat në vjesht. I think it's a huge mistake if we don't open the schools in the fall. Dr. Fauci, i cili sapo kishte paralajmëruar ligjvënësit për rrezikun, reagoi duke vënë në dukje se ai është shkencëtar dhe flet vetëm për aspekte shkencore. I have never made myself out to be the end all and only voice in this. I'm a scientist. Asnjëherë nuk e kam bërë veten të jem zëri i fundit dhe i vetëm në këtë. Unë jam një shkencëtar, mjek dhe zyrtar i shëndetit publik. Jap këshilla sipas të dhënave më të mira shkencore. Ka një numër njerëzish të tjerë që japin këshilla më shumë të lidhura me gjërat që përmendet ju, për nevojën për ta rikthyer vendin përsëri ekonomikisht. Unë nuk jap këshilla për gjëra ekonomike. Unë nuk jap këshilla për asgjë tjetër përveç shëndetit publik. Së dyti duhet jemi modest për ato që nuk dim. Mendoj se nuk dim gjithçka rreth këtij virusi dhe me të vërtetë duhet jemi shumë të kujdesshëm, veçanërisht kur bëhet fjalë për fëmijët, sepse sa më shumë mësojmë, ne po shohim gjëra që mund të bëjë ky virus që nuk i kemi parë nga studimet në Kinë ose në Evropë. Dr. Fauci përmendi rastet e një sindrome që mendohet se lidhet me koronavirusin dhe që ka vrarë të paktën 3 fëmijë deri më tani në New York dhe ka dëmtuar 10 të tjerë. Sindroma ka simptoma të ngjashme me shokun toksik dhe sëmundjen Kawasaki, si temperaturë, acarime të lëkurës, fryrje të gjendrave dhe në rastet më të rënda komplikacione të arterieve të zemrës. Një sëmundje misterioze që po prek disa fëmijë, një pjesë të cilëve me pasojë vdekje prurse dhe që mendohet të jetë i lidhur me COVID-19, po shqetëson mjekët, studiuesit dhe zyrtarët. Sindroma e inflacionit shumëfisht në raste të infeksioneve të zemrës
Dr. Robert Pass, shefi kardiologjisë pediatrike në spitalin Mount Sinai, New Yorkut, ku është identifikuar numri më i lartë i fëmijëve me këtë sëmundje, i thot Zërit të Amerikës se megjithëse rastet e fëmijëve të rrezikuar janë të pakta, sëmundja është shqetësuese sepse ende nuk dihet shumë për të. Në një bisedë me kolegen Kejda Kostrecia, i shpjegoi shenjat e sëmundjes që ka shkaktuar vdekjen e 3 fëmijëve në New York dhe pritshmëritë për të ardhmen. Dean e kishte marrë veten nga një rast i lehtë koronavirusi dhe familja e saj sapo kishte mbaruar periudhën e karantinës, kur djali i saj i madh, Bobby, 9 vjeçar, u sëmur. Në fillim dukej si një virus në stomak dhe po e trajtonim si të tillë, por pastaj filloi të kishte pak temperaturë dhe të vjella dhe nuk i mbante stomaku asgjë. Vetëm pasi gjendja e Bobit u keqësua në mënyrë alarmante, mjekët e kuptuan se ai ishte njëri prej fëmijëve, një numër i vogël por në rritje, me një sindrom misterioze që mendohet se është e lidhur me koronavirusin. Dr. Robert Pass, shefi kardiologjisë pediatrike në spitalin Mount Sinai në New York, i thot Zërit Amerikës se kjo sëmundje misterioze që po quhet sindrom e inflamacionit të shumë fish tek fëmijët është shqetësuese, sepse vetëm deri para disa javësh mendohej se fëmijët ishin grupi tek të cilët COVID-19 nuk linte pasoja. Për arsye që nuk janë të qarta, një numër i vogël fëmijësh pas një infeksioni që dukej shumë i butë, pothuajse pas simptoma fillimisht, 4 javë më pas po shfaqin një inflamacion shumë agresiv. Ata kanë kruarje, temperaturë, vështirësi në frymarrje dhe tension shumë të ulët. Dr. Pass thot se shumica e fëmijëve e kalojnë sëmundjen pa pasoja, por rastet në rritje dhe të panjohurat janë shqetësuese. Nuk e dim se ç'përqindje e fëmijëve kanë COVID, dhe duke qenë se nuk e kemi këtë shifër, nuk e themi dot me saktësi se ç'përqindje e fëmijëve me COVID do të preken nga kjo sindrom. Sindroma ka disa ngjashmëri me sëmundjen Kawasaki që shkakton dëmtimin e enëve të gjakut të fëmijët dhe në rastet më të rënda ky dëmtim shkakton vdekjen. Por Dr. Pass thot se tani është e qartë që nuk është ajo sëmundje. Megjithatë, ato ndajnë disa karakteristika. Besoj se mund të bëhet fjalë për faktor gjenetik që mund të shpjegojnë se pse disa pacientë sëmuren rënd kur ekspozohen ndaj kësaj sëmundje dhe kanë inflamacion të madh dhe dëmtime trupi, dhe pacientë të tjerë preken vetëm minimalisht. Numri më i madh i fëmijëve të prekur është në New York me rreth 100 raste, por ka pasur raste edhe në shtetet e tjera dhe të paktën 50 tek fëmijë në vende të ndryshme evropiane. Kryebashkiaku i New Yorkut, Bill de Blasio, tha se qyteti po ndërmerr një fushat shërbimi publik për të informuar prindrit për sindromën e rrallë. Dr. Pass thot se parandalimi është i rëndësishëm. Hap tjetër kritik është bashkëpunimi mes mjekëve dhe ekspertëve për të mbledhur informacion. Po mbledhim të dhëna për mënyrën se si pacientët u përgjigjen terapive të ndryshme. Mendoj se do të dim shumë më tepër në 6 muajt e ardhshëm, me shtimin e njohurive për rastet dhe këmbimin e informacionit. Qendra për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve ka thënë se së shpejti do të lëshojë një lajmërim duke u kërkuar mjekëve që të njoftojnë për raste të fëmijëve me simptoma të sindromës së inflamacionit të dyfisht. Në Rochester të New Yorkut, Dean thot se gjendja e Bobit po përmirësohet. Ne ishim me fat, por kam parë disa raste kur njerëzit nuk ishin kaq me fat. Pa dyshim që nuk është ende momenti i përshtatshëm për t'i lënë fëmijët jashtë në publik, thot ajo. Për Zërin e Amerikës, Kejda Kostreci. Presidenti Amerikan Donald Trump dhe aleatët e tij vazhdojnë të nxisin Obamagate, një teori konspirative sipas së cilës ish-presidenti Barack Obama ishte përgjegjës për planifikimin e hetimit për ndërhyrjen ruse në zgjedhjet e Shteteve të Bashkuara. Teoria e konspiracionit Obamagate po përmendet disa muaj nga zgjedhjet presidenciale të nëntorit. Presidenti Donald Trump përsëri ka kthyer vëmendjen te shënjesat e tij të njohura politike. Obamagate ka vazhduar për një kohë të gjatë, ka filluar shumë kohë më parë, madje para se unë të fitoja zgjedhjet. Presidenti Trump ka akuzuar prej kohësh ish-presidentin Barack Obama për vepra të ndryshme duke përfshirë fajësimin e ish-presidentit për përpjekje për të sabotuar administratën e ardhshme të presidentit Trump në vitin 2017, por ai nuk dha më shumë hollësi. Ju e dini se cili është krimi. Krimi është shumë i qartë për të gjithë.
Obamagate është një teori konspirative që e mban ish-presidentin Obama përgjegjës për planifikimin e hetimit të prokurorit Mueller mbi ndërhyrjen ruse për të ndihmuar zotin Trump të fitonte zgjedhjet e vitit 2016 në Shtetet e Bashkuara. Presidenti Trump po nxit debatin për teorinë përpara zgjedhjeve të nëntorit, në të cilat ai do të përballet me ish-nën presidentin Joe Biden, i cili ishte pjesë e administratës së ish-presidentit Obama. Çdo gjë që ai mund të bëjë për të hedhur një vëmendje negative ndaj Bidenit, edhe nëse është indirekte përmes kritikave ndaj ish-presidentit Obama, është diçka që presidenti Trump, fushata dhe miqtë e tij do ta shfrytëzojnë. Dhe në këtë rast, fakti që ai ishte nën presidenti i Obamas dhe kishte njohuri për disa nga këto hetime, u jep atyre arsenal të mjaftueshëm për ta lidhur zotin Biden me këto çështje. Gives them enough of a hook to be able to tie Biden to this. Teoria e konspiracionit është nxitur më tej nga polemika vazhdueshme mbi ish-këshilltarin e sigurisë kombëtare të presidentit Trump, Michael Flynn. Në një përmbysje mahnitëse javën e kaluar, Departamenti i Drejtësisë kërkoi tërheqjen e akuzave kundër zotit Flynn për gënjim të FBI-s në lidhje me bisedat e tij me ambasadorin e Rusisë disa javë para se të inaugurohej presidenti Trump. Pas rrjedhjes së një telefonate private që tregonte ish-presidentin Obama duke kritikuar vendimin e administratës Trump për zotin Flynn, presidenti Trump tha të njëjtën në një postim në Twitter se presidenti Obama duhet të detyrohet të dëshmojë për skandalin. Gjithashtu këtë javë, shefi i inteligjencës amerikane i caktuar nga presidenti Trump, Richard Grenell, deklasifikoi dhe publikoi emrat e zyrtarëve të lartë administratës Obama të përfshirë në demaskimin ose zbulimin e identitetit të zotit Flynn, ndërsa ai ishte nën survejim të qeverisë. Në mesin e këtyre zyrtarëve ishte edhe Joe Biden, duke shkaktuar një zemrim nga aleatët e presidentit Trump. Nëse nën presidenti Biden dhe rrethi ngushtë i këshilltarëve të presidentit po dëgjonin një bisedë telefonike private të një këshilltari të administratës Trump, kjo do të përbënte një abuzim serioz të pushtetit. Zbulimi i identitetit është një praktikë e zakonshme në inteligjencën amerikane dhe fushata e zotit Biden e hodhi poshtë këtë pretendim duke e quajtur atë një përpjekje për të zhvendosur vëmendjen diku tjetër. Por fushata e presidentit Trump po e promovon idenë se Biden abuzoi me pushtetin. Nuk ka rëndësi nëse diçka është e vërtetë apo jo, nëse mund të thuani se ekziston një komplot dhe arrini të bindni njerëzit e tjerë që të bien dakord me ju për këtë, atëherë ju bëheni një person shumë i fuqishëm sepse i keni paditur ata, duke sulmuar besueshmërinë e tyre. Me rritjen e rasteve të koronavirusit në Shtetet e Bashkuara, kritikët thonë se përqendrimi i presidentit Trump tek Obama është pjesërisht një përpjekje për të larguar vëmendjen e publikut nga trajtimi i pandemisë nga administrata e tij. Obamagate bëhet një shpërqendrim i madh nga historia më e madhe e kohës sonë, që nuk është një histori e mirë për presidentin Donald Trump. Në fillim të kësaj jave, zëdhënësja e shtëpisë së bardhë, Kayleigh McEnany, tha se zyrtarët e Obamas e bën zotin Trump të dukej si një aset rus pa patur asnjë dëshmi. Në Tiranë, Aleanca për mbrojtjen e teatrit paditi sot në prokurori për shpërdorim detyre inxhinierët që kërkuan shëmbjen e teatrit kombëtar. Këshilli Bashkiak i kryeqytetit miratoi dje shëmbjen e teatrit kombëtar bazuar në raportimet e tyre. Për më shumë ndiqni korrespondentin ton Liliana Golli nga Tirana. Aleanca për mbrojtjen e teatrit paditi sot në prokurorinë e Tiranës për shpërdorim detyre dhe falsifikim dokumentash 3 inxhinierë të Institutit të Ndërtimit sepse sipas saj pa shkuar fare në objekt dhe bazuar në një dokument të 2 viteve më parë i kanë propozuar Bashkisë së Tiranës shembjen e teatrit kombëtar. Këshilli Bashkiak vendosi dje për shembjen e teatrit kombëtar pasi miratoi një akt ekspertizë të Institutit Ndërtimeve të vitit 2018 dhe një raport para disa ditëve. Por Aleanca për mbrojtjen e teatrit paditi inxhinierët se kanë dhënë fakte të re me Bashkisë në raportin e tyre të hartuar pa dalë fare nga zyra duke mos shkuar në objekt. Dhe neve i bëjmë thirrje prokurorisë federale sigurisht e kemi dhënë aprovimin që ta hetojë në tërësi dosjen e teatrit kombëtar, pasi ku Instituti i Ndërtimit ka qenë ai nismëtari i gjithë kësaj që më pas doli një aferë e madhe politive. Aleanca deklaroi se raporti që miratoi Këshilli Bashkiak është një dokument i paligjshëm bazuar në të pavërteta, ndaj kërkoi prokurorisë të hetojë mbi shkeljet ligjore të inxhinierëve që shtyn edhe pushtetin vendor drejt një vendimi të paligjshëm. Më duket një marrëzi e zakonshme çdo përpjekje për të prishur teatrin, pa shteruar rrugën e plot kushtetuese
edhe ligjore të kësaj çështje, e cila ka marrë dimension të qartë ndërkombëtar dhe evropian. Teatri Kombëtar u kthye sërish në qendër të vëmendjes këtë javë, pasi qeveria vendosi të kalojë trullin nga Ministria e Kulturës në pronësitë të Bashkisë Tiranës dhe kjo e fundit vendosi shpejt për shembjen e tij. Drejtuesit e qeverisë dhe të bashkisë deklarojnë se në trullin e Teatrit Kombëtar është projektuar të ngrihet një teatër i ri. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Në Kosovë, presidenti Hashim Thaçi bëri thirrje që të mos ushtrohet rysnin ndaj gjykatës kushtetuese, e cila i ka vënë vetes një afat deri në më 29 maj që të shqyrtojë kushtetueshmërinë e dekretit të presidentit Thaçi për mandatarin e ri për formimin e qeverisë Kosovës. Shqyrtimi i kushtetueshmërisë ishte kërkesë e lëvizjes vetëvendosje pas rrëzimit të qeverisë drejtuar prej saj. Kjo lëvizje kërkon zgjedhje të reja dhe vlerëson që është jo kushtetuese ngritja e një qeverie të re pa fituesin e zgjedhjeve të tetorit të vitit të shkuar. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Sheu. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha të premtës se është qendrore për demokracinë e vendit që gjykata kushtetuese të punojë pavarur dhe pa trysni politike. Gjykata kushtetuese e Kosovës ka vendosur deri më 29 maj masën e përkohshme me të cilën pezullohet zbatimi i dekretit të presidentit Hashim Thaçi për mandatarin e ri për formimin e qeverisë së Kosovës. Presidenti Thaçi shpalli më 30 prill dekretin me të cilin i propozon Parlamentit të Kosovës Abdullah Hotin nga Lidha Demokratike për formimin e qeverisë së re të Kosovës. Vendimi i gjykatës për pezullimin e tij pasoi kërkesën e lëvizjes vetëvendosje për vlerësimin e kushtetueshmërisë së dekretit të presidentit Thaçi, i cili tha sot se është më rëndësishme që të gjitha palët të presin vendimin e gjykatës dhe ta pranojnë atë. Askush nuk e di se cili do të jetë vendimi i gjykatës kushtetuese. Askush nuk duhet të paragjykoj apo prejudikoj se do të jetë ky apo ai vendim, por të gjithë duhet të punojmë me kulturën më të lartë dhe përgjegjësinë më të lartë, edhe politike, morale, kombëtare, demokratike, duke respektuar kushtetutën dhe ligjet, pra askuj nuk i ndalohet komentimi, por në të njëjtën kohë të gjithë kemi obligim të respektojmë vendimin e gjykatës kushtetuese në kuadër kësaj edhe unë si president. Lëvizja vetëvendosje kërkon që vendi të shkojë në zgjedhje të reja pas pandemisë, ndërsa kryeministri në detyrë Albin Kurti ka akuzuar presidentin Thaçi për ndërhyrje në proceset politike në vend dhe siç thuhet përpjekje për krijim të vullnetit politik jashtë mandatit të tij. Kryetari i kësaj lëvizjeje, Albin Kurti, një herësh kryeministër në detyrë i Kosovës, është shprehur i bindur se gjykata kushtetuese do të nxjerrë një vendim që i jep të drejtë kërkesës për zgjedhje të reja, gjykuar edhe nga përvojat e së kaluarës, kur pas votimit të mosbesimit vendi kishte shkuar në zgjedhje. Ai tha po ashtu se deri në zgjedhjet e reja qeveria në detyrë do të vazhdojë punën e saj. Askush nuk mund ta bllokojë vendin dhe institucionet e shtetit. Për këtë arsye, ftoj edhe një herë që të gjithë të kontribuojmë forcimit të institucioneve të vendit, respektimit të institucioneve të pavarura, natyrisht edhe funksionimin e institucioneve me pushtete të ndara. Kosova mbeti me qeverinë në detyrë që nga 25 marsi kur votua mocioni mosbesimi ndaj qeverisë së kryeministit Albin Kurti. Për Zërin e Amerikës, Leonat Sheu, Prishtinë. Në Kosovë dhe 21 vite pas përfundimit të luftës nuk dihet asgjë për fatin e 1600 personave të zhdukur. Familjarët në pritje të hedhjes dritë mbi fatin e të afërmve të tyre kanë hedhur dyshime rreth asaj që ka ndodhur, por edhe mbi angazhimin e institucioneve të vendit mbi këtë çështje. Hollësi sjell korrespondentja jonë në Prishtinë, Edlira Blaca. Halil Hasani nga fshati Qabër i komunës Zubin Potokut në veriun e Kosovës është i bindur se 4 djemtë e tij të zhdukur gjatë luftës mbahen të burgosur diku në Serbi dhe se autoritetet nuk po bëjnë përpjekje të mjaftueshme për t'i gjetur. Autoritetet në Kosovës nuk jam i kënaqur se nuk kanë punuar për këta persona kurrë hiç. Edhe ata na çakën atë ditë, këta neve na kanë penguar, na kanë stopirat. A i thot se kur nuk do të harroj 8 qershorin e vitit 1999, një ditë para se NATO-ja të nënshkruan të marrëveshje me Serbin për largimin e forcave serbe nga Kosova, kur të 4 djemtë e tij, Fadili 32 vjeç, Gazmendi 24 vjeç, Armendi 20 vjeç dhe Hasani 15 vjeç, ishin marrë nga forcat serbe në Zhabar, një fshat në afërsi. Vajza e Fadilit, Agnesa, atë botë vetëm disa muajshe, i qëndron afër gjyshit të saj.
Për vite me radhë, Halili ishte në kontakt me 2 serbë, të cilët I kishin thënë se djemtë e tij ishin të burgosur në Požarevc, pastaj në Beograd, sërish në Požarevc dhe më në fund në një vend të panjohur. Kryetari I Komisionit Qeveritar për persona të zhdukur Kushtrim Gara I tha Zërit të Amerikës se gjasat që të ketë të zhdukur gjatë luftës në përburgje në Serbi janë thuajse të pamundshme. Derisa familjarët e tyre janë rrëmbyer të gjallë, domethënë është drejtë familjarëve të kërkohen të gjallë, megjithatë rrethonat të cilat jemi. 21 vite pas luftës, procesi deri tani është po dhe përvoja nga vende tjera. Mundësitë sigurisht që mund të jenë të pakta, as më shumë duke referuar në çështjes që po referoni mundësisë për burgje sekrete, të paktën po flas nga ato që është thonë zyrtarisht nga pala tjetër, nga pala serbe, po dhe nga institucionet në vitet e para pas institucioneve rrëmdare që kanë qenë të angazhuar në këtë proces në Kosovë. Bekim Blakaj nga Fondi për të drejtën humanitare thot se në vitet e fundit është bërë shumë pak për ndriçimin e fatit të zhdukurve, duke vënë theksin tek mungesa e vullnetit politik të palës serbe. Në fakt, pas vitet e fundit të thunë se nuk o bërë asgjë, është punuar sigurisht mirë, por rezultatet kanë qenë të vogla, nuk ka pas identifikime të mëdha, është një numër kritik simbolik që mund të ndodhë në disa persona, trupat e cilëve janë gjetë gjatë sotme. Problemi kryesor sipas ekspertëve të mjekësisë ligjore është mungesa e informacioneve të nevojshme. We don't have information about the graves and the places where the people are buried. Ne nuk kemi informacione për varret dhe vendet ku janë varrosur njerëzit. Ne e dim se njerëzit janë varrosur së pari në Kosovë dhe pas kësaj janë zhvarrosur dhe rivarrosur në një vend në Serbi dhe vende të tjera këtu në Kosovë. Unë mendoj se ne kemi nevojë nga ndërkombëtarët që të bëjmë më shumë turistni ndaj qeverisë serbe për të na treguar se ku janë varret. Edhe 21 vjet pas luftës, nuk dihet asgjë për mbi 1600 persona, shumica të përkatësisë kombëtare shqiptare. Lars Gunnar Vigemark, kreu Emisioni të sundimit të ligjit të Bashkimit Evropian në Kosovë EULEX, pohon se kriza e personave të zhdukur është një nga trashëgimitë më shkatruese të luftrave në ish Jugosllavi. Është rezultati I njerëzve që fshehin qëllimisht trupat, mbetjet e njerëzve që vritën në konflikte dhe si misioni I Bashkimit Evropian për sondimin e ligjit këtu në Kosovë, ne kemi punuar në identifikimin dhe gjetjen e mbetjeve të personave të zhdukur, tani për më shumë se 10 vjet. Është pjesë thelbësore e mandatit tonë. Jam I bindur që pa u marrë me persona të zhdukur, pa vazhduar punën në këtë trashëgimi, do të jetë I vështirë pajtimi midis popujve. Mendoj se historia dëshmon një gjë të tillë. Kosova doli nga lufta që mori fund me ndërhyrjen e NATO-s me mbi 10.000 të vrarë dhe mbi 5.000 të zhdukur. Një pjesë e madhe e trupave u gjetë në varreza masive në Serbi, ku ishin dërguar nga forcat serbe në përpjekje për të fshehur gjurmët e mizorive të tyre. Varreza më e madhe është zbuluar në vitin 2001 në Batajnic afër Beogradit, ku në terrenet e stërvitjeve të forcave të posaçme serbe u gjetën trupat e 800 shqiptarëve të Kosovës. Për 21 vjet, në Kosovë me aktgjykime përfundimtare janë dënuar 41 persona për krime lufte. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Aktivitetet publike dhe bizneset që organizojnë grumbullime të tilla ishin ndër viktimat e para të koronavirusit. Në 2020, në Shtetet e Bashkuara, një ndër ngjarjet kryesore politike, ku vendet partijake për emërimin e kandidatëve që do të konkurrojnë në zgjedhjet presidenciale, do të jenë shumë ndryshe nga kuvendet e mëparshme. Materiali në vazhdim analizon se si mund të ndihmojë teknologjia për të zhvilluar aktivitete politike dhe çfarë forme mund të marrë procesi politik amerikan në këto kushte. I wasn't my own man, I was my country's. Koronavirusi mund ta ndryshojë procesin e zgjedhjes së një kandidati presidencial këtë radhë. Nga vota partijake në një kuvend masiv mund kalohet në një komunikim përmes internetit që do të grumbullonte në një lidhje digjitale delegatët nga 50 shtetet si dhe territoret amerikane për të votuar mbi kandidatin e preferuar që do të përfaqësojë partinë e tyre në zgjedhje. Elaine K. Mark është eksperte e politikës amerikane në Institutin Brookings. Duhet që shumica të votojë për një kandidat, pastaj emri I zgjedhur shkruhet në një copë letër që I dërgohet Komisionit Federal të Zgjedhjeve. Kur isha e re e mora letrën dhe ja solla kandidatit demokrat për president Walter Mondale që ta firmoste. Ky hap e vë kandidatin zyrtarisht në flet votime në të gjithë vendit.
Disa javë më parë, demokratët vendosën që ta zhvendosin kuvendin partijak nga mesi i korrikut në mes të gushtit, para kuvendit të republikanëve. Kreu i Partisë Demokrate Tom Perez thotë se partia do të udhëhiqet nga udhëzimet për shëndetin publik kur të bëjë planet për kuvendin. Situata e krijuar nga pandemia ka vënë në pikpyetje planet fillestare që mijëra delegat të mblidheshin në Milwaukee të Wisconsinit. Joe Biden pritet të marrë emrimin e Partisë Demokrate në një kuvend të zhvilluar përmes internetit. Ekspertët shpjegojnë se çfarë kërkon një organizim i tillë. Nevojiten të paktën 3 platforma të ndryshme digjitale. Zonja Lara Brown drejton programin e gradave shkencore në degën e menaxhimit politik në Universitetin George Washington. Një platformë e sigurt do t'u ofrojë mundësi delegatëve nga çdo shtet të hedhin votën. Kjo votë do të shërbej për të zgjedhur dyshen e demokratëve që do të konkurrojnë për president e nën president. Në vend të një salle të zhurmshme, një lidhje përmes shërbimit Zoom me pjesëmarrjen e 5000 delegatëve që kërkon sinjal të fortë interneti dhe shërbim të mbrojtur që nuk lejon ndërhyrjen e hakerave. Po ashtu nevojitet një platformë tjetër për të angazhuar mendimin e aktivistëve partijak nga i gjithë vendi. Një platformë e tretë do të merret me anën e produksionit dhe realizimit të gjithë aktivitetit. Si përcillet ky kuvend digjital në imazhe televizive që do ndiqen nga mbar vendi për 4 net radhazi? Nuk mendoj se realizimi i transmetimeve televizive këtë radhë do të jetë shumë ndryshe nga proceset me 20.000 pjesëmarrës në sallë. Ka plot specialistë të talentuar që do të gjejnë mënyra origjinale për të realizuar emisione televizive interesante. Ka shumë gjasa që realizimi të jetë një sipërmarrje shumë e ndërlikuar dhe rrjetet kryesore televizive e kanë të qartë sa e vështirë është, pasi transmetojnë drejt për drejt aktivitete të tjera të komplikuara si kampionatet sportive. Republikanët nuk e kanë përjashtuar burin në lojë përmes Twitterit demokratin Joe Biden për idenë që kuvendi demokrat të zhvillohet përmes internetit, duke e sugjeruar se zoti Biden e bënte nga që kishte gjëra për të fshehur. Por zonja Brown beson se një kuvend në formë digjitale mund ta bëjë procesin politik më demokratik dhe më transparent. Kjo formë do të lejonte publikun të shihte nga afër edhe elementet jo fort interesant të politikbërjes, thot zonja Brown. Përpara se të ndajemi, u rikthehemi lajmeve. Zyrtarët federal të shëndetësisë paralajmëruan mjekët për një problem të mundshëm që lidhet me saktësinë e një testi të shpejtë që diagnostikon COVID-19, i cili është përdorur në mijëra spitale, klinika dhe vende testimi në të gjithë Shtetet e Bashkuara, përfshirë Shtëpinë e Bardhë. Administrata e Ushqimit dhe e Barnave njoftoi të njëjtën vonë në mbrëmje se po heton mbi të dhëna paraprake që sugjerojnë se testi që jep përgjigje brenda 15 minutash i laboratorëve Abbott, një kompani shumë komshe e pajisjes mjekësore dhe kujdesit shëndetësor, mund të mos e identifikojë praninë e virusit duke dhënë një rezultat fals negativ. Testi po përdoret çdo ditë në Shtëpinë e Bardhë për të diagnostikuar presidentin Donald Trump dhe anëtarët kryesor të stafit të tij, përfshirë ata të grupit punës mbi koronavirusin. Këtu e përfundojmë ditarin për sonte, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Natën e mirë.